Zoti Pirku, faleminderit shumë për kohën dhe për intervistën. Faleminderit juve. Riktheni pas 13 vitesh në Teatrin e Operës dhe Baletit dhe për dy net ju do të performoni operën e Puccinit Tosca për publikun shqiptar. Si ndiheni? Sigurisht jam emocionuar, është viti Puccinian dhe normalisht që të kthesh mbas 13 vjetësh në vendin tënd, në teatrin ku ke filluar, është një emocion tepër i madh. Dhe sigurisht edhe ky januar i Puccinit me të vërtet i jep bukuri edhe kësaj ardhje, do më thënë sepse janë rolet më të bukur që unë kam kënduar kudo, dhe një nga këto është dhe Tosca, ku unë kam interpretuar jo më larkë se këtë vit në Romë për herë të parë. A ju mungon Shqipëria? Shumë. Duhet të them që kanë kaluar, pasi në Moskë gaboj, tre drejtor opera të institucionit të operas, dhe nuk është kaq e kollajshme të kombinohen ardhjet, plus, si që them, e kam thënë dhe më parë që Shqipëria ka prioritetet e tjera, opera është një prioritet pak më sekundar përsa i përket, por e kemi opera në qëndër të Tiranës dhe do të dëshiroja shumë dhe më dhe që të kishte edhe pak më tepër mbështetje që të ketë një jetë aktivitet pak më të gjërë, pak më të mushur, dhe që ne të kemi mundësin të paktën jo njërë në vit, po dhe njërë në dy vjet të vim të mundohemi. Dhe kjo do pak para pregatitje më përpara, sepse shpesher, do më thonë, ne i bëjmë rezervimin e shfaqeve shumë vite më përpara. Dhe kjo e pengon pak këtë gjë. Deri kur jeni ju, zoti Pirku, i rezervuar, nëse mund ta themi kështu? Po, do më thonë, kalendari artistik është i planifikuar dhe në 2027-2028, dhe tani po filloj fletet për 2029, kështu që kjo e bën pak të vështirë për mua, si sa e mirë, do më thonë, të gjej, po në qofë se ka një bashkëpunim, si që ka pasur dhe tani me Teatrin e Operës dhe Baletit, që ishte dëshira e tyre që u bë mundur ardhja ime. Dhe besoj kështu është dhe për gjithë këngëtarët e tjerë shqiptarë që janë në për teatro dhe bëjnë karrierët e tyre në për botë. Shfaqja Tosca, për këto dy net ku ju do të performoni, është gjitha sold out. Me gjitha të ju do t'jeni për krahun një sopranoje tjetër të mirë njohur dhe që ka prekur të gjitha skenat teatrore më të rëndësishme botërore, bulgaren Krezimira Stojanova. Si ndiheni me të dhe çfarë do të shohë publiku? Është vërtet krenari që një nivel i tillë artisti si Krezimira Stojanova është në Shqipëri prezent. Sepse me zërin e saj ka mbajtur teatrot e mëdha si Metropolitan, La Scala dhe Biles, ajo nga La Scala ka ardhur këtu, do të thonë. Është nder për mua që të këndoj në Shqipëri me Krezimira Stojanova. Ka një karrierë më tepër se 35 vjeçare, a 40 vjeçare, nuk e di tani, mos gaboj, në të gjithë teatrot më dhënë dhe bashkë kemi kënduar për herë të parë në festivalin e Salzburgut, Requiemin e Verit me maestro Riccardo Muti. Kështu që është nga shfaqjet e tjera që kanë bërë me të Don Giovanni, Falstaff, e të tjera të tjera, domethënë është një nga artistet me të vërtet që ka peshë në artin operistik botëror. Megjithatë, ju për publikun shqiptar nuk keni ardhur duar bosh, sepse keni sjell një album të quajtur Sa i Mirë. Janë 20 arje, edhe ajo që më ra në sy është që nuk mungon edhe një arje shqiptare, nga një kompozitor shumë i nderuar joni. Është minimumi që unë të bëja për vendin tim, për krimtarinë shqiptare dhe për një vepër si opera Skënderbeu, heroi ton kombëtar, e kompozitorit Prenk Jakova. Më desh të seleksionoja shumë arje, doja të vija dhe më tepër, por nuk shkonte me verizmin dhe zgjedhjen e arjeve që unë kisha zgjedhur për diskun. Është një mazh i bukur i imi ndaj muzikës shqiptare. Cila do të veçoje që e ke të dashur nga këto arje këtu? Ato unë i kam seleksionuar me shumë dashuri, të them të vërtetën, gjatë periudës së Covidit dhe kisha tepër kohë, siç patëm kohë që të gjithë, dhe zgjodha dhe i punova me shumë intësi. Por do të seleksionoja Lohengrin, Toskën, Berlioz, janë vepra madhore që kërkojnë një përgatitje jashtëzakonshme dhe gjithashtu dhe një muzikalitet që duhet një artist ta ketë. Dhe kjo e bën akoma dhe më të vështirë që në një studio regjistrimi të punosh gjatë me orkestrën, me dirigjentin e me gjithë të tjerët. Ku do t'jenë dalesa që ju do t'a promovon albumin tuaj? Atëherë janë 11 data, duke filluar, u bë prezantimi pak ditë më parë në Vjenë,
do të vijoj me Shqiprin, këtë herë u zgjodh opera Tosca, sepse edhe brënda në disk është Tosca, dhe ishte si auguri mirë që të vijesh një herë tamam edhe me një opër, duke i munguar unë pre vite Shqipërisë. Pastaj do të vijoj në Prag, Sofje, përsëri në Vjenë, në Kosovë për herë të parë. Shkoni për herë të parë? Për herë të parë, edhe si vizitor, edhe si artist, dhe jam me të vërtet edhe për këtë ngjarje të për emocionuar. Dhe pastaj do të vazhdoj në Barcelona dhe vitin tjetër në Opera House Zürich, në Royal Opera House, në Tokyo dhe në Washington. Karrierën tuaj do ta përkufizonit më shumë punë apo edhe punë edhe fat? Atëherë, në qoftë se do thosha fillimet, po, fati është i dukshëm. Pastaj të mbash nivelin, të mbash karrierën, të mbash këto teatrot që janë tepër të vështirë sepse përballesh me një konkurrencë ndërkombëtare, është me të vërtet një sakrificë, të duhet ty të punosh, të duhet ty të zgjedhësh, të duhet ty të mos gabosh. Kështu që gjitha kjo, domethënë, është një ngarkesë e jotja, edhe varet gjithmonë nga njerëzit që zgjedh ti dhe nga produksionet që zgjedh ti. Kështu që është gjithmonë e vështirë ti mbijetosh një karrierë të gjatë. Dhe kjo është akoma për mua një sfidë e madhe. Dy kanë qenë mentorët e mi më të mëdhenj, Luciano Pavarotti dhe Claudio Abbado. Kur e fillon karrierën me ndihmën e këtyre njerëzve, automatikisht domethënë është një augur i mirë për karrierën tënde. Më takonte vetëm mua mos ti zhgënjeje. Zoti Pirgu, nga Pavarotti, a mbani më ndonjë këshill që gjithmonë e keni parasysh edhe tani në karrierën tuaj të suksesshme? Përveç këshillave vokale që kam marrë, gjëja kryesore që kam mësuar nga ai dhe që më këshilloi që në fillim ishte ti mbështesësh këmbët mirë në tokë. Dhe kjo do të thotë që ti jesh modest në jetën tënde artistike dhe me çdo që të rrethon. Kjo është mësimi më i madh që unë kam marrë gjatë gjithë këtyre viteve. Po të kthemi pas në karrierën tuaj, ti ke arritur të gjitha sukseset. A ka mbetur diçka pa arritur në ty, zoti Pirgu, që ti tashmë e ke objektiv? Repertori operistik është pa fund. Edhe kjo etja ime për të interpretuar sa më shumë role nuk ka mbaruar. Kështu që tani është ka mbaruar me rolet rinore, le të themi, dhe tani jam tek rolet e pjekurisë, tek rolet e dhe rolet nga ndonjëherë edhe negativ, që nuk i kam bërë më përpara. Kam qenë gjithmonë ai djaloshi i dashuruar, domethënë Duka di Mantova apo Alfredo, të gjitha këto domethënë tashmë janë lënë pak më njan dhe kanë filluar rolet më komplekse, rolet më dramatike dhe shpresoj që kjo zgjedhja ime t'i japi publikut kudo një saj mirë të ri. Cili rol synoni tani dhe që mbase është më sfiduesi për ju? Tani unë do të shkoj në Opera House Zürich, në fillim të vitit tjetër, do të këndoj operën Manon Lescaut. Është një nga operat më të vështira për kordën e tenorit dhe një nga rolet më të gjatë për të interpretuar në skenë. Do të shoh si do dali. Unë jam shumë kurioze, ju keni bërë shumë karaktere, personazhe. Cili i përngjan shumë sa i mirë Pirgut? Dhe ku ti je vetvetja dhe thua, mua më kanë vënë këta në të... Ka disa që janë për shembull, unë nuk jam kaq naiv sa ç'është Rodolfo apo Nemorino, që unë kam luajtur, dhe këto, ose për shembull nuk jam kaq cinik edhe i egër sa ç'është Duka di Mantova. Por Le Comte Hoffmann, romantiku Cavaradossi që unë këndoj këtu, është pothuajse 70-80% brenda sa i mirit, kështu që është shumë kollaj, shumë romantik, shumë gjithmonë i dashuruar. Kjo është gjë e mirë. Prej dekada që jeni ambasadori më i mirë i Shqipërisë, dhe në fakt e keni bërë shumë mirë këtë rol. Megjithatë, sot, a ka ndryshuar perceptimi për shqiptarët? Është vështirë. Kjo është një diçka që ne, domethënë duhet, ne vetë shqiptarët duhet i bëjmë një marketing vetes pak më ndryshe. Kur vjen puna për identitetin ton kombëtar, dhe këtë flas për të gjithë shqipfolësit, duhet jemi shumë të kujdesshëm se si e demonstrojmë veten tonë. Tani, politika e brendshme e Shqipërisë është gjithmonë pak më e komplikuar dhe për një outside si që jam unë që vi nga jashtë dhe shikoj me një sy shpesh kritik, por mendoj që interesat kombëtare dhe kjo era e mirë që fryn për ne shqiptarët duhet të jetë kombëtare, një diçka për të mbrojtur, qoftë në Kosovë,
qoftë në Maqedoni, qoftë në gjithë vëndet, dhe në emigrim dhe tek ne, sepse nuk e kemi mundësin të flasim shpesh për Shqipërinë. Kështu që mjafton një këngëtar, mjafton një sportist, një atlet, turistët që vinë, domethënë ne kemi nevojë për çdo fjalë të bukur, sepse marketingu i përhershëm i gjatë këtyre 30 vjetëve ka qenë me gisht shqiptarëve. Kjo, sidomos neve që jemi jashtë, po patjetër, e vuajnë që të gjithë shqiptarët. Tani e vuajnë apo tani e shikojmë më pak, se të bie më pak mundësia, sepse e tërkohës në lëvizje, e tërkohës në qarkullim, por e ndjen që tek ajo dhënia e pasaportës tek polici, kur i jep dhe ti del në kraun ti duke qenë ti në Schengen, duke qenë ti një brënd për pak pjesë e Europës. Këtë ne të gjithë, ne shqiptarët vet individualisht duhet punojmë fort. Ta mbyllim me diçka të bukur. Momenti më i suksesshëm i karrierës tënde, këtë do të veçoja. Keni shumë. Ajo që ato që mbahen mend janë shfaqjet e para. Shfaqjet e para sepse je i ri. Unë mbaj mend për shumë traviatën e parë në Shqipëri, kam kënduar këtu me Mariana Lekën. Unë e mbaj mend atë si gjën më të bukur që kam kënduar ndonjëherë. Edhe pse ti tashmë ke shkelur kudo. Po atë mbaj mend sepse ai është fillimi jot. Ato gjërat është si ai fëmia i vogël që do të shkojë tek shtëpia e vjetër ku ka lindur, do ta shikojë atë gjën, e kupton? Edhe gjërat që kam bërë në rini për shumë janë akoma më brenda teje, sepse atëherë ka qenë ai bumi i parë. I emocioni i parë, ato mbahen më tepër. Tani un kam shumë të tjera, mund t'ju them sa duash. Mirë, edhe kjo ishte e bukur si moment. Zoti Pikë, unë ju falenderoj shumë për kohë. Unë ju falenderoj juve. Dukuruar që ti të kthesh më shpesh. E shpresoj me gjithë zemër. Faleminderit. Faleminderit juve.